Shoqata humanitare Feneks ka vizituar sot familjen 15 antarëshe gashin nga fshati Sferke komunës së Klinës. Por kësaj radhe Feneksi nuk ishte shkuar për të vënë kur themel apo për të përuruar ndonjë shtëpi. Këtë herë kjo shoqat humanitare ishte pranë kësaj familje për të kërkuar ndihmë nga donatorët në mënyrë që t'u lehtësojnë jetën pasi që kushtet në të cilat jetojnë janë të mjerueshme. Krye familjari Isuf Gashi tha se është vështirë të kërkohet lëmosh nga të tjerët, mirë po kjo është vetëm gjë që i ka mbetur. Ai tregon se përveç hallit të shtëpisë, problem më të madh ka sëmundjen e familjarëve të tij. Në si ka përqy lukta, nuk kanë dhjerë shpia, qaja që e gjeni pa, më kanë marua do miq, kish me lasra kanë lukë ashtu. E është 4 me 5, qaja nina, që më ishë këta ku marua. Mas luftës, më ka një komunja 3 vjetë, edhe e kom promot të tjerë në tloqë, i kom pas 2 copa lëpit, më ka mirë tloqëa që ashtu i kom shite, e kom qica tloqë, që ta është 4 vjetë, më është që shku që shme shë. Halën e kom temën smutë, pi gjakit njën, edhe pi luftën. Rejën e mave e kom 8 vjetë ka netën smutë, pi unaza, e su ljanë vendë, kur përbaqurë, su le kom shërëm kërkonë, keni bërë operacion Prishtinë, Mas 6 muaj ta shi për përsëritën a 5 koma dora i mirët kreqë ashtu, burin e koma të vetë, ala e është me nerva, është, nuk është në regullë, kjo është e bërë operacion, ta shi që shka bërë nuk e di, cikën e mave e kam, që 32 vjetë e kam bërë për të kanë bërë operacion, e kanë cilë veshë, e kanë përjetë njerëve kryesor, edhe kjo kam betën ta shi totalisht e pa aftë, krejtë totalisht e pa aftë. A në reha, në sjela, thikë me pasën, kur t'i vinë ato njerëve të veta të prejnë. Jallin e kam, që ta është i bërë 17 vjetë, më kanë thonë që është i lemë që ashtu, edhe që ta është vis 20% shenë, ku gjo tjetër his 20% shenë. Ndërsa koordinatorja e shoqatës humanitare Feneks Evdija Franku kërkoi nga njerëzit vullnet mirë që t'i dalin në ndihmë kësaj familje e cila po jeton në kushte të rënda. Domaçini apo një këqir i shtëpis është veteran i luftës, kom vetëm veteran të luftës, kontribus të luftës, do me thonë i supi ka kontribu në njëra të ndryshme. Plus asaj para 3 viteri ju kam rritë edhe një djalë 23 vjetë, edhe tani e ka një djalë të pa atë ke ka me 80% që nuk shet edhe ka vajzën të rëtë një vjetë që është që që kështë e smurë. Në me thonë, na kemi bon këtë inqizem për me i lutë donatorë, për me i lutë qytetarë që letë në ndimojnë që t'ja kompletojnë njëre për gjithmonë këtë shtëpi, t'i ratojnë pësë më të antarë të familjes, se tani pritët edhe një bebe vogël me ardhë dhe të shenin që farë gjendje ka me ardhë ajo bebe, edhe këto të gjithë donatorëve në gjithë Kosovën ju kisha kërku që në ndimojnë edhe strehojnë këtë familje para vitit të ri. Shoqata humanitare Feneks nga Ferizaj që nga funksionimi i saj ka ndërtuar 186 shtëpi në bashkëpunim me donator. Mirë po tani për tani mundësit që e vetë me të ndihmoj këtë familje janë shumë të vogla.